ti appigli gozzo tu, poi sfi che digna, hai già no. Ja, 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 ja
شیشنه؟ یا فا دابی جاوید یه داب یادید شوب شوب دی داب یاد پخ برزه لازگه بشه با نفهمید سازگه بشه مالان مالان داره فکر کنو یاره؟ پا تنگیان سرم تنگیان سرم سلی پنگی تنزیر تنزیر مالان مالان من یه زمان با سمانیه میر سه؟ اون فرسه که آرو پرنگوشولی ما با بابای نیم کرده با سی؟ پاره نی یارتم ندیش بابای نوک میره کم برو هفه کورسه؟ Parinha. Tu pedi babai? É, parinha. Que passa com a mãe? E aí, eu não me arrumo. Cambio de rádio, não. Não vem aqui? Não combate em mão de fala. Para não ver a família de camar. Não me arrumo. E eu percorto a família de camar, vira de camar duas. E aí, para a varime, e em base varime. Não quero, não quero. Para não quem faz, que é o menino de babai, ter ralde, ter a telhaça, hui, e o dano. Ou me diga, para não ver a família de camar. Ou para não quero. Para não quero. Pak më kujtoj. Edhe ti shme vore dorën në gjoks. E më fejt, falim derit, i kam baruar të nga. Për të familjes kam marë. Për nuk të vefajnë dhe nuk të vefajnë. Gjoni më subeto, kështë se nuk... Asë mos e diskutohë, unë të në kam marë. E unë të kam marë, bine për të kam e të shpitar. Po tjerë për të shpitar, kam unë të shpitar që nuk ke arë. Unë të në kam të shpitar që kam qërë. Po kam unë të shpitar që s'ke arë. E po më ziri pra, me që i pasë. E po të të nxjera. E po më ziri pra. O baba! O baba! Amo vi. Loni, Loni. Bën beja rufe se ka qenë në varrimin tënë.